shumë motra. Me sherohet. Kam frikë se ishte mund. Perché come mia madre, luaj, di kreh floket, di gjellet, të djekë këpshi. Vajza është 2 vjeç, vogel, të morë në bark. Nuk e shikoj dot të gjendje. Vajzën time, shurin time, jetën time. A 3 muaj që bën kimioterapi, dhe sëmundja nuk është mbledhur fare, nuk ka përmirësim. Vajza ka nevojë një kurim jashtë shtetit për një operacion. Kemi folur në spitalin Bambino Gesù në Itali, shuma është 100.000 euro. Është një shifër shumë e madhe. Jo, po s'ka njëri të përballoj kaq i madhe. Të shumë. S'ka mu që jam dërzuar. Për mua, vajza është e vdekur. Ju lutem të na ndihmoni, motra të vlezën, që shpëtojmë jetën e këtij angjëlli të vogël.